ndahet nga jeta në moshën 52 vjeçare gazetari i njohur shqiptar. Ka humbur jetën sot në moshën 52 vjeçare gazetari i njohur Kastriot Shekdati. Shekdati për shumë vite ka punuar si gazetar në disa media nga Kosova dhe Shqipëria. Ai është dalluar për profesionalizëm dhe kontribut të pakursyer në përmirësimin e jetës së bashkëqytetarëve dhe shoqërisë sonë në përgjithësi. Ai për gati 20 vjet ishte i angazhuar si zyrtar për informim në komunën e Gjakovës. Varimi të ndjerit Kastriot Shekdati bëhet nesër, e mërkur në varresat e qytetit në Gjakovë.